إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا خير نبي أرسله أما بعد الله عز وجل فلندرين بريتي فعلا دنديم كركيم Salavat dhe salamat i adrëgjim Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij të ndershme, shokëve fisnik dhe gjithë pasuesve të rrugës së tij deri në gjykimin. Falënderojmë dhe madhërojmë Allahun azza wa jall për mirësitë dhe beqatitë e mëdha, në veçanti për mirësinë dhe beqatinë e Islamit dhe imanit që bëjnë në çastin dhe momentin ku s'ka dobi nga malli as nga evladi. Të nderuar pranishëm, sot do të flasim për dukjen dhe pamjen e besimtarit që synon ardhjen në xhami. Mu për këtë Allahu Azza wa Jall thot në Kur'an: Ya ayyuha alladhina amanu khudhu zinatakum 'inda kulli masjid. O ju që keni besuar, zbukurohuni. Madje ajeti kuranor thot: Zinatakum. Vishuni me zinat, me teshat më të bukura. Zinë do të thotë zbukurim. Andaj edhe ari, me të cilën ari zbukurohet nusja, e mërtot me emrin zinet, që bukurisë së saj t'ja shtojmë pamjen halomat më tepër me arin dhe robat e bukura që ja veshë. E besimtari që synon ardhin në xhami duhet të vishet me zinet, me teshat më të bukura, më të pashme, më të dukshme, më të pastër ta. Dhe kështu në këtë formë, ai këtë shtëpi të Zotit me prezencën e tij hala më tepër të zbukuron. Që ibadeti i tij të jetë hala më i pranuar tek Allahu Azza wa Jall, që ndeja e tij në mesin e besimtarve të jetë hala më e bukur, që takimi i tij me melaqet dhe ndeja e tij në një mezhlis me melaqet, me krijesa të cilat kur s'bëjnë gjuna, të jetë hala më e bukur. Vëllezër të mi të dashur, le ta dinë se cili prej jush dhe të ndihet krenar dhe të kënaqet me këtë. Se në këto mezhlise tona dhe në këtë xhami tonë, dhe në çdo xhami dhe në çdo vend ku luten dhe falen besimtarët, aty janë prezente edhe melaqet. Na sot dhe çdo namaz në shoqërinë tonë i kemi edhe melaqet. Dhe duhet të garojmë mes neve dhe melaqeve, se kush prej nesh do të duket më bukur para kujt? Para Allahut Azza wa Jall. Para Zotit të Madh. Andaj Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nga ditën e saktë thotë: kush prej jush ka mundësi që ti ndon dy rroba nga rrobat e zakonshme të punës së tij për të e falë xhumon dhe ti ndon? Kush ka mundësi? A që s'ka mundësi s'poku ato që i ka, në ditën e gjumon të ketë të pasër, të bukur, të lara, me aron të bukur e të dukshme. Kjo feja jo në pasër të ndërruar vëzër, i kushton rëndësi edhe pamjes së jashme tonën, i kushton rëndësi edhe bukuris tonë, edhe pamjes tonë edhe estetikës tonë. Vëzërit që janë të dera, lirisht të hecin para leturin në gjami. Hesni para, lirisht, tini në gjami. Musë në alinin komë, musë shqetsoni. Qashtura ato një vëzër të mi të dashë. Kjo pami jonë, kjo bukurie jonë, namazin tonë e banë më të bukur. Namazin tonë e banë më të pranushëm të ka Allahu Azza wa Jall. Dhe shpërblimet e tona, në adhurimet e tona, ishton më tepër e më tepër. Andaj besimtari, që synon në xhamin, një nën prej gjërave të cilat duhet të ketë ai kujdes, është të ketë kujdes se me çfarë rroba vjen në xhami. Të ketë kujdes se si duken rrobat e tija. A janë sipas rregullave dhe parimeve fetare. Të ketë kujdes në ngjyrat e rrobat së ti. Sepse ka ardhur takim me Allahun Azza wa Jall. Qëllimi dhe synimi jonë nuk është askënd me përjashtu prej xhamisë.
Neve sido që na vjen çdo besimtar në xhami i veshur, ne i themi mirë se erdha. Kjo shtëpi është e Zotit, nuk është as e imja as e jytja. Por kur këshillojmë dhe kur japmi udhëzime dhe këshilla në këtë drejtim, dhe kur mundohemi me korrigju pamjen tonë, nuk kemi për qëllim dikan me largu prej xhamis. Që du të pas kujdes në dunjere, edhe na hoxhallart edhe ju xhamatlit, se si sillemi me dikan që ndoshta nuk e din një rregull dhe një parim fetar. Edhe se si do t'ja përmisojmë ati një gabim eventual që mund të e ketë, si cili prej nesh kemi gabimin në formë direkte apo indirekte dhe në mënyra të ndryshme, por edhe në veshën tonë kur e shohim dikan me një veshje jo të hijshme, sikurse ka ardhur në xhami me pantollona të grisura, apo ka ardhur në xhami me një rrobë e cila rrobë shpalos pjesërisht apo tërësisht auretin e tij, ka ardhur me rrobat e të dukshme, ka ardhur me tesha me të cilat tesha nuk është razi Allahu Azza wa Jall me të gjatë kryerjes së adhurimit të tij. Të kemi kujdes se si do t'ja përmirësojmë këtë gabim atij vëllait tonë. Sepse ai pasi që ka ardhur në xhami e don Allahu Azza wa Jall. Ai që vjen në xhami të ndëruar vëllezër, ai ka treguar se e don Allahu Azza wa Jall. Sido që ka ardhur, ai tregon dashninë e tij ndaj Zotit të vet. E na për një gabim të vogël, ndoshta do njëherë gutemi dhe bëjmë se vetë çaj më kurrë të mos vjen në xhami. Por edhe nëse e ka këtë gabim, duhet të kemi kujdes si do t'ja përmirësojmë. Si do t'a bëjmë atë vëllait tonin më të dashur tek ne, që namazi i tij të jetë më kabull dhe më makbull. E dyta të ndërorë parlesha është kujdesi në aromën tonë kur vim në xhami. Çfarë erë na vjen? Besimtari duhet të ketë kujdes krahas asaj që obligohet për çdo namaz të merr abdest të ri. Obligohet që të ketë kujdes edhe në larjen e tij, larjen e rrobave të tija, larjen e trupit të tij. Sa që thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Laula an shaqqa la ummati la amartuhum bis-siwaki inda kulli salah." Do të sikur se të mos e kisha ngarkuar ummetin tim, do ta kisha bëu farz atë në obligim. Që për çdo namaz t'i lajnë dhomt me misfak. Që aroma e tyre, madje edhe aroma e gojës e tyre, të jetë e bukur e këndshme, të mos jetë shqetësuese. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë Aisha radhiallahu anha, asë njëherë nuk ka dalë prej shtëpisë së tij pa u parfumos. Çdo herë kur ka thirrë zonë ka dalë në xhami, çdo herë është parfumos. Ajo e dini fort mirë, kemi tregu se vetë djersa e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam ka pas aromë parfumi. Sahabët e kanë marrë djersin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, i kanë marrë pikat e djersës së tij dhe me ato djers janë parfumuar, se kanë pas djers të tij të ndershme aromën e parfumit. Edhe pse djers ti ka pas nga parfumi, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam megjithkët është parfumos përsëri. Që aroma e tij në xhami të jetë aroma e bukur. Dhe këtu kemi kujdes për disa xhamati që ndoshta ndonjëherë edhe ankohen dhe thonë, a be këto trit po na vinë me parfum xhamiera po ju vjen. S'ka faja i rivit që ka ardhur me parfum xhami. Ki fajti që një javë si e la dhe era e keqe të është bën normal. Faja është këtu, nuk është faja e rivit. Nuk është faja e ajt tjetrit që është parfumos. Se në xhami era e keqe është e dëmshme, era e parfumit është e mirë. Naturisht duhet të kenë kujdes edhe xhamatit mos parfumosen me parfema prej nafte, me erë nafte. Aroma tjetë e këndshme, e lejt, e pranushme, si pas adeteve dhe traditave tona. Çdo vend i ka parfumat e vetë dhe traditat e veta. Si kemi në obligim, ja qatë parfem, ja hiq. Me nësi është besimtarit të parfumosët. Andaj për mu për këtë, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, men ekel el basale, وَثُمَ وَالْكَرَّةَ فَلَا يَقْرَبَنَّ مُصَلَّانَ. Të kemi kujdes me këtë element dhe me ka që përmbydhim. Thotë Muhammedi s.a.s. Kush ka hongër qep dhe hudra dhe qep taze, kërrath i thën qepës taze, فَلَا يَقْرَبَنَّ مُصَلَّانَ, as të mos jafrohet gjamiës. Jo të mos vijen gjami, jo, edhe nga të mos jafrohet gjamiës. E pse? Pse redh gjamive rinë me lachet. Po edhe musliman që vinë mu falë, kur të kalojnë resteje për marë në gjami,
më standinerën e keqë të hudrës dhe qepës. Unë jam i vetëdijshëm se qepa dhe hudra janë halal, por e kanë kohën e vetë kur duhet mi hongër ata. Jam i vetëdijshëm se dhe kemi xhamatli që kanë smundje të ndryshme, ndoshtë edhe mjeku i ka këshillu që të hanë qep apo hudra për ndonjë x arsye apo për ndonjë smundje. Le të hanë në mbrëmje, le të hanë mas jacije, le të hanë më njerë mas namazit sabahit, e deri në drejk humba aroma, e prej mbrëmjes deri në mëngjes, përse i humba aroma, të mas hajnë qep dhe hudra, dhe ushqime që kanë aromë të onde të keqe mes namazëve, sepse i shqetsojnë kanë, ju gjëmat litë, në jaqët, se thot për nga mbeli s.a.s. në vazhdim të këti hadithi, fe inë në melaike të edha, mimma të edha ibnu Adem, thot të mos vinë me erë të keqe në gjami, nga se me laqët bon rahatsës, nga gjirat për të cilave bon rahatsës, bita ademit, besim taftë, me laqët i ban rahatsës. Për minda e vënë e kalum, nuk pëdu me hi, duhoni është haram, është me kru, si dush të i dhe se vapë, ti edin, nuk hinë atë nuk dhunë, ama erën e keqe e ka, këti imi me të një mendim. Të kemi kujden s'paku në oborin e gjamis të mos dhezim cigare, a dini pse o vlezër të mi të dashur? Pse i përzon me laqët për oborit të gjamis? Ati ku ka aromë të keqe, nuk prezentojnë me laqët, largohen me laqët. Kjo në gjami me hikë prej shejtonit, kjo të me laqët. Kjo në mura hatu, pse po i përzen me laqët? Lenë letri e ofër teje, që ndronë në gjami gjysumore, jo ma tepër. Unë e di se cigare o të laqët dhe sprof. Dhe nuk më dërhyja ti dhe asë kanë s'kam njetë me nga rku, e asë më ofendu, vallahi. Dhe gjithë që kam provuat, unë nuk e njëtë meselën, në me edhe se kuptoj. A më gjithë më thonë se është telashe e rondë. Dhe Zotë i shala, se cilin për ju shera hatan. A më të kemi kujdes kër jemi në gjami, në obër të gjamis. Spaku në obër dhe në brenda gjamis, kër vim të nabjen aroma e mirë dhe të mos i largëm me laqët nga afërsia jonë. Lene një me laqëre të tri e afër. Ku ki pa të gjysëmore të jesh bashkë me laqët? Vallaj nderë, privilegjë është për se cilin prej neve, që ajo me laqët në kryet të se cilit prej nesh të lutët. Ajo me laqët lutët për ty, o vlavi e mi dashur. Bën dua për ty. E ti me aromë të keqe e përzen atë. I thujo më sërë, afer me e se unë po du me dhe i cigare. Apo unë po du me hongër hudra dhe qetë. Apo unë nuk po se s'po kam ko, apo pritoj. Jo vlezët e mi të dashë. Këto janë dy elementit të rëndësishme që du të kemi në kujdes. Pamin e ton të, pamin ton të jashme të bukur dhe të kemi kujdes edhe në aromën ton. Allahu e madh e lusim që namazin ton të bukur të halon ma te për të na e zbukuron, të na e ban kabull dhe makbull e gabimit dhe lëshimet që na i bëjmë Zotin e madh e lusë që falë ata. Walhamdulillahi Rabbin Alemin.